Shqipërisë, keni thënë kryeministër jam unë dhe veproj unë, qeveria është një. Ndërkohë që tani del që paska pasur një qeveri të LSI-s që nuk bënte hipotekat, që pengonte vendin, që kishte mendjen te tepsia dhe jo tek shteti. Tani e zbuluat ju në vitin e 4 që LSI-a e kishte mendjen ke tepsia? Jo. O keni qenë naiv që keni kuptuar ose na keni gjinë? Po, të ti marrim pak më radhë. Unë nuk kam hapur asnjë konflikt me LSI-n. Zero. Unë thjesht kam hapur një temë që për mua është themelore në rrugën e shtetëbërjes. Kush është tema? Tema është që prej 27 vitesh, përfshirë dhe këto 4 vjet, në Shqipëri është zhvilluar një sistem kanceros brenda administratës së shtetit. Dhe këtë sistem kanceros brenda administratës së shtetit e ushqen nevoja për numrat. Dhe partit e vogla, ose gjysëm të vogla, si të, jetojnë me këtë sistem. Ndërkohë që partit e mëdha, në këtë rast po flasë për partitën socialiste, po doja për para nesh, janë infektuar. Dhe si jemi ne, unë nuk them që këtu është një parti që është kanceri dhe ne jemi kristali. Unë them që partitë mëdha janë infektuar nga kjo, sepse kështu është ndërtuar sistemi. Dhe çfarë kam dashur unë të ndaj me njerëzit? Unë kam dashur të ndaj me njerëzit këtë, që këtë sistem nuk e rrezoj dot unë. Asnjë kryeministër nuk e rrezon dot. Zero. Mund të ikë, mund të vi tjetër. Në qoftë se ke nevojë për numrat, atëherë do bësh zgjedhjet e tua pragmatike, do thosh, okay, unë duhet bëj reformën territoriale, reformën drejtësi, reformën e pensioneve, reformën e energjisë, janë gjithë reformën që duhet bëj. Të tjerët janë aty dhe kanë vëmendjen e vazhdueshme që të kenë pjesën e tyre të pushtetit të përkthyer në vend e pune në shtet. Patjetër, pushteti është po. Ashtu. Jo, po s'do të jetë kështu. Tashi, çfarë i them më shqiptar? Unë i them, na jepni fuqin që mos jemi të shantazhueshëm, pra të kemi 71 vota, që mos vi dot askush të thotë do ti votat e mia? Po. Çfarë do marrun? Po nëse si merrni 71, do bëni prap koalicion me LSI-n? Jo, me LSI-n unë e përjashtoj. E përjashtoni? Po. Do bëni me Bashën atëherë? E përjashtoj. Po është çdo skenar për mua është i hapur në varësi të vendimarrjes së popullit. Mirë, varet çfarë do vendos populli. Po në bazë të vendimarrjes së popullit është i hapur dhe ai me LSI-n apo këtë e përjashtoni? Po së LSI-n nuk ka. Jo. Ju keni nisur një betejë që ndoshta mas Berisës është betejë parë ideologjike në Shqipëri, përtej betejës që bën edhe LSI-a edhe zoti Basha mbi interesat. Keni kaluar atë pikën që quhet beteja për PS-n dhe po bëni për betejën për Kuçezi. E keni provuar një herë në 2009